أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Të dashur dhe të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marrim nga libri Riyadhus Salihin i Imam Nevevijut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me të cilat i ndryshon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot jemi në hadithin 646 që nga fillimi i librit. Hadithi i katërt në këtë kapitull, i cili i ka gjithsejt 5 hadithe. Thot Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala, wa an ibni Mes'udin radiallahu anhu, qal, ke enni andhuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, jahki nebijen min el enbija, salavatullahi wasalamuhu alaihim. ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لي قومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه. نرفن عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه اتلي ثوت سيكور يام دوك بار دريت پیغمبر صلى الله عليه وسلم i cili të regonte për një pejgamber prej pejgamberve bekimet dhe lavdet e Allahu qofshin mbi ta të gjithë, të cilin e kishte rrehur populli i tij dhe e kishin përgjakur atë, e ai duke fshirë gjakun nga fytyra e tij thoshte, o Allah, fale popullin tim sepse ata nuk e dinë. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi në dy sahihet e tyre. Jemi në kapitullin e faljes dhe shmangjes nga ignorantët. Dhe Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala kur e sjell këtë hadith në këtë kapitull, e sjell si argument se falja ndaj tjerëve që kanë gabuar ndaj teje nuk është veç punë e jotja, nuk është veç punë e umetit islam, por ka qenë karakteristik e gjithë pejgamberëve të Zotit, se ata e kanë falë popullin e tyre që i ka kundërshtu pejgamberët të Allahut dhe i ka torturu ata. Jo veç mi kundërshtu, po dhe i ka torturu, i ka maltretu, i ka rreh, i ka përgjak. Me gjitha te, pejgambert e Allahu të gjithë pa përjashtim, insistonin në davetin e tyre, në thirin e tyre, dhe e lutinin Allahu që Allahu të afaltume, se këta janë duke bë vepër shumë të shëmtume, por këtë kjo gabim i madh i tyre, vjen si rezultat i ignorancës që kanë ata. Dhe ky hadith të cilin na e tregon neve Abdullah ibn Mesudi e tregon sikurse është duke e pa momentin në cilin pejgamberi jon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam para sahabeve tregon historinë e një prej vëllezërve të tij pejgamber, të cilin e ka rreh populli i tij dhe ka përgjak, e ai nuk e ka lut Allahun ti shkatron ata, ti dënon ata, por e ka lut që Allahu ti fal. Kjo që tregon Abdullah ibn Mesudi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte e njëjta që ndodhi me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Si e përmenda para disa haditheve, i cili shkojnë Taif, ja ofroj atyre islamin, e ata
Jo që nuk e pranuan, por edhe e gurzuan Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe e përqakan atë. Dhe në momentin që i erdhi mundësia të hakmerën dhe tyre, e t'i ndeshkon ata, a i tha të njejte. O Zotë fale popullin tem, sa ata nuk e di. Edhe, ky hadith normalisht ka shumë mësime dhe porosi, ama ajo që tash për fillim mund të themi është se insistimi jon në thirrjen e popullit ton drejt Allahut dhe fesë ti duhet me qenë e pandalur deri në fund të jetës sonë. Vazhdimisht duhesh me qenë entuziast dhe me pas vullnet të çelikt, vullnet paluhatshë, që çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit deri në fund jetës tënde me pas entuziazëm dhe vullnet të thrasish njerëzit që i ke përthej për të Allah. Kjo është një. Dyta, ky angazhimi joti, kjo veprimtarie jotja, jo çdo herë do të duar trokitet dhe do të pranohet me zemërgjërsi për njerëzve që i ke përreth. Do ketë situata të te apo të tjerët, sot apo nesër, që do të kundërshtojnë, do të ofendojnë, bile do të torturojnë dhe maltretojnë për shkak këtë kësaj që ti i thret ata për të Allah. Mirë po edhe kjo situatë, edhe kjo torturë e maltretim nuk duhet me ndalë nga kjo rrugë. Tjetra është që në kësi situata, kur ti të ngushtohet shpirti, bile ngushtohet edhe jeta, prej torturave, maltretimeve, ofendimeve që t'i bëjnë të tjerët, për hirë të thirrjes tënde që i bën atyre në Islam. Ja duhesh të lusish Allahun që t'i shkatron ata, t'i ndëshkon ata, t'i mposht ata, apo t'i udhëzon ata. Andaj, kërkesa jote të Zotit duhet t'i udhëzon ata. Si qëllimi i dërgimit pejgamberëve, dhe pastaj roli i dietarëve mas pejgamberëve, edhe qëllimi i njerëzve besimtarë në jetën e tyre duhet të bëhen sebeb për udhëzimin e njerëzve. Që çtohet numri i njerëzve që do hyjnë në xhenet, e të paksohet numri i njerëzve që kanë me hyjnë në xhenem. A do mundemi na këtë ishtim xhenet, e të mos ngellet asë një pahin në gjenem, jo, sepse udhëzimi njerëzve nuk është ndorën tonë. Mirë po, e jo në është që na të bëjmë sebepin, të orvatemi, të shpëtojmë njerëzit. Andaj, nëse e shef në komshillokun tanë, një shtëpi duke u djek, ti nuk rinë indiferent, nuk rinë rahat shtëpinë tonë, por përkundrazi, më njëherë mobilizohesh me krejt çka ki, pa marë parasysh sa ki dituri për të fikë zjarët, ti i vërsuresh zjarit të shtëpis të koshiu tanë, me çka din, me çka ki, për të fikë atë dhe për të paksu dame që i bonë koshiu tanë. Nëse për një loj dëmtimi material që i bëhet kushis tonë, jemi kaq mobil edhe kaq emergent, nëse në shtëpinë e komshiut tan nuk ka dinë e iman, nuk ka namaz e namuz, a duhesh ti mendet indiferent edhe me lanë mu djek ajo shpipi gjunave që apojnë Zotit? Jo, ama krejt në e shohim vazhdimisht mobilitetin ton, levizjen ton, veprimin e shpejt ton, kur i djegët dikujt të shtëpia, apo kur ndodhë për mbytja, për shemëll, vërshime. Kretë mobilizohen, i madhe i vogël. Mirë po fatkesisht nuk e kemi të njëtin vullnet dhe entuziazëm, kur shohim se
në familjet e kushive tonë, mungon besimi në Allahun, mungon namazi, mungon namuzi, ka gjunahet mëdhaja që i shohim në vazhdimisht që bon edhe rrim indiferent edhe nuk intervene. Andaj, këte janë dy pozicione. E para, kur gabon njëzit dhe te me i fal, edhe mës me e lutë Allahun për shkatimin e tyre, me këtë të regon dashurin të anëve që kinë dhe njerëzve, e cila dashuri është ma e madhe se urrejtja jote. Dhe me këtë veprim, ti mundohesh me ecë udhës të asaj që e ka karakterizu Allahu vetvete. Se mëshira e ti është ma e madhe se hidrimi i ti. Edhe të këtilë du të me qenë besimtar që besen Allahun. Dhe përfitojnë nga këto cilësi të tia. Edhe të besimtarit me konë mëshira e ti ma e madhe se hidrimi i ti. Dhe në momentin që e hidron dikush, përshka këtë thirjes që ja bën në islam, ai mëshira e ti është ma e madhe se hidrimi i ti në ti. Dhe ajo që është shumë me rëndësi, të gjitha këtë situata është që ndresa jonë dhe insistimi jonë i paluhatshëm në thirë njëzve në fenë Allah. Një gjë e cila fatkesisht neve shumë shpejt po në largohet nga diskursi jonë dhe nga plan programi i jetës sonë. Dikush e nisë meselën e davetit. Një e ofendon e shanë, ola skandalet e lenë. Tjetëri e nisë rrugën e davetit. Filon shetani më bo vezvese, që dush me punu, me bo shpi, me ushqi familjen tonë, me siguru ardhëmërinë e fëmijëve tu. Ski vakt me bo davet. Merru me të një. Largohu prej kësaj pune se, kur kush ta ka gajle ty. Ata ushqen, ata shetisin, ata bëjnë qefe, e ti ki me metë lips. Kështu shetani punon me njerëzit. Me gjithë se, ajo që na e kemi pa edhe nga historie e pejgamberëve, edhe nga historie e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe nga historie e sahabeve dhe ulemave dhe davetxhive, se nuk ka kundërshtim mes angazhimit tanë davet dhe angazhimit tanë për dynjë, nuk ka kundërshtim, nuk ka përplasje. Ki vakt edhe me punu për dynjë, ki vakt edhe me u marrë me davet. Sepse gjatë punës tonë për dynjë mundesh me bota vet. Ti punon në dyqan. Dhe të vinë mushteri të ndryshëm. Besimtar të devotshëm, besimtar mëkatar. Besimtar dhe jo besimtar. Të njofshëm dhe të panjofshëm. Nëse ti je musliman hakikat, vetë sjellja jote, buzëqeshja jote, do të dashnia që ti reflekton ndaj tjerëve, kujdesit ndaj tyre, është do vetë i heshtur. Plus pastaj, nëse ja thu një fjalë të mirë, ja jep një porosit të mirë, ja jep një këshill të mirë, ja të regon do një urtësi të mirë, kjo është plus do vetë. Sa e sa herë e ka ndodhë, që sjellja e mirë e dikujt për muslimanve, me qenë shkak që me ngacmu kërshërin e jo muslimonit, dhe që ai pasaj të interesot për islamin dhe të apadon islamin. Dhe të herë. Andë tjë edhe duke punu punën tonë e dynjës, më është me bota vetë. Edhe duke lutë futbol, i riu musliman, kër shkon me lutë futbol, qoftë ajo futbol amatoresk, qoftë ajo profesional, edhe me sportin që ti e merë, si hobi, apo si profesion, mund është me bota vetë. Edhe na këtë e shohim të shumë futbalera musliman që mundohen për shembull me sejdin e tyre që bëjnë pas një shënimi të golit, me tregu adhurimin dhe Zotit Dhulxhelal edhe falëndrim dhe ti për këtë sukses të dynjës që ja dha Allahu. Dhe është normalisht një lloj manifestimi të adhurimit të ti ndaj Zotit dhe mirënjohës për të dhe model për njerëzit tjerë që edhe ata ta falëndrojnë Allahun
E sola si shembull, që nuk është i vetmi shembull, po ajo që e shohim na vazhdimisht se si ka mundësi njeriu vazhdimisht në jetën e tij me qenë thirrës për të Allahu xhelal. E të mos flasim nëse pastaj ti e shfryzon çdo moment me a thon dikujt një këshillë, një porosi. Dhe shembull nga jeta e përditshme e muslimanëve sot ka plot. Se si ata me një këshillë të shkurt, me një fjalim të shkurt që nuk e ka mendu se ka mundësi me pas aq efekt për me shkaktu ndryshim të dikush. Të gjumon, për dje, isha në Shkodër. Dhe mbajtë e hudbën në një gjami për gjamiave të Shkodrës, të hoqa që ishte mësafir një avën e kalum të na, hoqa Gilvan Kazazi, Allahu, e ruajt i dha shëndet për suksesin dhe vetin e ti. Dhe pas i dolem për gjamis, pa më thot një djali i ri. Hoqo, zgjohemi dhe bim gjum me kanarin tuaj që keni në internet, në YouTube. Nuk i në gjuli gjatët e juve. Tha, ju kur i bëni ato ligjerata edhe i publikoni ato, ndoshta juve ju duket se s'është në një gjë e madhe. Kështu më tha, tekstualisht. Mirë për ta dini se për ne janë shumë gjëra të mëdha ato. Dhe përfitimi jonë për tyre është shumë i madh. Do të thotë, ti bëje punën për Zotin, ti thirr njerëzit për të Allah, ti jepe këshillën tone. Ndoshta, dikush është këtu afër, nuk përfiton për asaj që ti bën. Ama, tani për shkak teknologjisë, edhe punës palëshme këtyre vllaznive të që rinë pas kamerave dhe merren me incizimin, montazhin dhe publikimin e këtyre materialeve, shkon, a i djali kështë jetu në Angli, shkon deri në Angli, shkon deri në Amerikë, shkon deri në Australi, shkon deri në Zelandë, shkon deri kahmos ku ka njerëzi musliman që ndëgjojnë Shqipë. Mërin këshilla jote, shkon porosia jote, shkon fjala jote. Ndoshta dikush të në gjami që vjen me ngudërës e se gjumi. A i tjetëri, para se me fletë, se zë gjumi për në dëgjumi një desë për derseve, të shumë agjallarve. A këtë ndalimin, a i vjen të me ngudërës e zë gjumi, normale. A i tjetëri, se zë gjumi për në dëgjumi një desë. A e ka këtu, pes hapa, pritën me shku. A i me padurim me pret desin e ri të ndëgjon dhe të vazhdon përfitimin prej mësimeve të Kur'anit, apo mësimeve të hadithit, apo mësimeve të akides, apo mësimeve të sirës, e kështu më radhë. Andaj, porosia ma e madhe që du të me marë, gjdo hoqë, gjdo davetgji, edhe gjdo musliman është që na vazhdimisht gjithë jeta jonë tjetë davet. Edhe në të gjitha situatat, na të bëjmë davet. E para me sjellën tonë të mirë, e dyta edhe me fjalët e tona të ëmbla. Pse themi fillimisht me shembullin tonë të mirë, sepse ndonjëherë, dikush për neve, fjalët i ka të ëmbla, edhe ka kalabalëk lafe, është ma beqor. Ama shpesh herë punë të tia, ja demantojnë fjallët e tia. Edhe kjo kjo një lej hutije tek ata që janë të pa udhëzum për rreth. Asoj që na shqiptarët i kena thonë vazhdimisht, fjallët si demushi, e punë si kërkushi, ose si askushi. Lafet e mdoja, vazhdimisht manifeston një lej fetaria dhe devoshmëria nga fjalori që e përdorë dhe fëtlave që i thotë, ama momentet e ndryshme të jetës veprat lakojnë, veprat qalojnë, veprat ndryshojnë, nuk janë si fjalët e tija. Edhe ato që janë për rreth, kjo i godet shumë, edhe i pengon shumë. Andaj, pejgamberi i Allahut në përgjithësi,
Para se me folë për një gjë, ata veç mo e kishin zbatu. Dhe për këtë shkak, Allahu Dhul Gjelal nuk tha veç t'i ndëgjem fjalët e pejgamberve, e t'i nështrohemi këshillave të tyre, por tha merr një shembull pejgamberat. Merr një shembull. Se ata para se me folë, e kanë zbatu. Para se me tregu, e kanë apliku. Para se ta, me ta mësu ty, a i veç mo, e ka bo të përdiqme në jetën e ti atë vepre. Ande tha Allah në Kuran, lekad kana lekum fi rasuli lahi usvetun hasene, me të vërtet ju shembulin matmi le keni në Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ne hoxalarët, edhe ne davetgjit, edhe ne muslimanët, edhe ne besimtarët, para se me fol, du të ofroj modeli. Kështë që andaj daveti, thia islame, është e heshtun me vepra tona, dhe e zëshme me fjalët e tona. Më e mira dërëgje, gjendja më e mirë, shkolla më e mirë është që ne të bëjmë davet edhe me veprat edhe me fjalët e tona. Pastaj me veprat tona para fjalëve tona, pastaj niveli më i ulët i dërëgjes me fjalët e tona edhe nëse kena mangësi në veprat tona. Sepse edhe kjo është mesele për meseleve që kanë përmendur ulemat që kanë thonë nëse një musliman ka mangësi në zbatimin e fesë, a duhet të bën davet me fjalët e tij? Po, kanë thonë, duhet me votave. Se ma mirë është me bo një lëshime se dy lëshime. A cilët janë dy lëshime, asë me votave, me fjallë, asë me vepra. E nëse së mundësh mi zbatu ketë ato që i din, s'paku mosu nalë, tu atregu tjerëve ato që i din. Edhe ka njerë bosh se bëp ti, që së mundësh me bo një vepër, mu bo se bëp që aj me bo. Për shembul, punë e haqit. Që e mëllë ti ki me rakë me shku në haqë, po s'ki pare me shku në haqë. Ki me rakë me shku në haqë, ki pare, po s'ki shnetë. Ki me rakë me shku në haqë, ki pare, ki shnetë, po udha më shelë. Ki me rakë me shku në haqë, ki pare, ki shnetë, udha është shelë, po ti nuk lënë me dalë për venit tanë. Ose tash për të më kjo me reja, nuk t'ja për vizë me shku, në rruga e mbilt për ty. Kjo së do me thonë që ti mundar mi fonë njëzve për haqe. Që ndoshtë ati së në shkom, për bosh se bep me shku dikush, edhe e ndani se vapin. Aje merë se vapin në plot haqet, edhe ti e merë të njëtin se vap, pa i mungu ati asgjë. Dhe ndaj, rrugë e davetit është rrugë e gjatë, është rrugë e mundimshme, është rrugë e fështirë, ama asë një në nuk duhet mu doa për kësej rrugë. Për vazhdimisht, duhet me pas rrugë që e shqoqërojmë dhe mundohemi sa ma shumë të jemi të dobishëm. Dikush ka mundësi me thonë, o gjo, a be të kalume ka qenë malet, ama sot është shumë fështirë, mi forë njëzve për fenëse të bëjmë pajatë. Faktë është, mirë po edhe sot, ka njerës që kanë bo ndryshimet jasë zakonshme, qëditshme në sferën të avekët. Për shemëll, kemi në shembuj të këti shekullit, shekullit 15 kalendarit islamik, e shekullit 20, e shekullit 21, të davetgjive, jo gjallar, davetgjive që kanë arrit me miliona njerëz me bo musliman. Si të mos në Afrikë. Pra më ndo, jëm 1, 10, 50, 100, 500, 1000, 5000, 10000, 100000, me miliona njerëz. Andaj, këta davetgji, nesër neve para Zotit Dhul Gjelal, ku këna me tentu na mu arsetu, vëlla unë dësha me bota vetë, po së më gëjke kush, unë dësha me bota vetë, po nuk ishte letë, unë dësha me bota vetë, po njërë thashti vëjtë dë punë dë njojë e masene, u habita mas dë njojës me të asë dë njojës ahiret. A ka më dhe po që ki? Mjek, doktor, me punë të mirë, me rogë të mirë, i laket edhe punë, se e knaqë kënë zemën e ti daveti ma shumë. Edhe, e la jetën luksoze ti edhe shkojnë në Afrikë. Atje ku ka malaria, atje ku s'ka ujë, atje ku ka kushte shumë primitive tjetesës, atje ku s'ka hotel me 5 yje, atje ku s'ka klimatizim, atje ku ka temperaturë, atje ku me nxësi esna për rrugë të këqia, si ku s'ka asfalt. Aj, një pjesë malë tjetës e ti, e karej atje. Ma të njërës i dhujtarë, ma të njërës jo besimtarë, të iftu ata në besim. E normalisht,
ajo që ka bot letë numërin e madhë, është se e thirë të parin e një fisit, e masë në këtë fisit, bot musliman. Sa alo janë, dhe më thonë, familje që jetojnë në sistemet e fiseve, ku i pari i fisit, dhe më thonë, është një autoritet i madhë në atë fisit, dhe në momentin që erë pranon islamin, atër këtë fisit ti me automatizëm pranon islamin. Ama është argument për atëje. Kur thu ti smuj, zdi, a është argument se jo vëlla po muj. Edhe është me në entuziasmu që na gjerë qëri me njerëzit që s'falen, a janë musliman, mi folë për namazin vazhdimisht. Deri sa t'ja nise mu falë. Zgjede metodën, mënyrën, përdor të gjitha mënyrat e mundshme, deri sa ta bindish. A i mase kur ta shiojnë ambërsin e imanit, ambërsin e namazit, a i ka me thonë po ku ishe vetë i maharat. Bile, bile, ka me ndodhë me ketë neve, me mu si hoqë i pari, pasaj edhe me neve si gjemati, se kur dalin para Allahu Dhu Gjelal, shumë shok tonë, shumë këshi tonë, shumë akraba tonë, shumë kolegë tonë, kanë me në ka për qafe. Kanë me në ka për qafe. Asë vjen me mare, asë vjen mare. Ku shkonë sot ti? Ku shkonë sot? Ti do në shku me shpëtu me hinë gjenet? E une? E une ku shkoj? A kësi kolege ke qenë ti, a kësi shoku ke qenë, a kësi këshie ke qenë, a kësi akrabaje, kusherini ke qenë. Ta shtje për shkonë gjenet, une du të me shku me u denu në gjenet se si janë falë. Se s'kam dhënë zë qatë për shemë. Se në kipa të e bo në gjunajnë se përke thonë asë njëre. Mëse pa. Ku shkonë ti? Andaj, këtë këshifë në këta, për nga mërë të Allahut, edhe tortura dhe maltretimi i tyre nuk i nalë nga dha vetje. Ti qëka të nalë? Ti qëka të nalë? Marja se po të hupët emni autoriteti, se po të thënë i e kështu, i e ashtu. Kompleksi i inferioritetit, duke të vetja se i e maj vogël nëse i e fetar dhe se ai që është ateist ose që pje alkohol është ma i përparum se tje dhe ma nështë të tje. Shka me në? Asë e si. Në thotë besimtari me besimin e ti, adhurimin e ti, devëshmërin e ti, është ma i ngritur, është ma i lartë, ma krenarë se sa i më katari, se sa i jo besimtari. Andaj tha Allah u gjerë, wala të hinu mos u nënçmoni. Mos e vëreni vetën të nënçmuar, të vegjël, mos keni komplet inferioritetin. Wala tahzanu as mos u mërzitni. Se kjo punë, kjo mund ka me shku huç, s'ke me pa hajrin, s'ka me pa sukses, s'ka me pa rezultate. Mos u mërzitni. Wa antum wal a'launa in kuntum mu'minin, se ju jeni në epërsi, ju jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Ballafaqimi i besimtarit me jo besimtarin, ballafaqimi i të devotshmit me mëkatarin, ballafaqimi i të diturit me ignorantin, ballafaqimi i të suksesshmit, me dëshmorin, nuk duhet me shkaktu as nënçmim, as mërzi të ti, se ti e më i lartë përderisa ki besimin, përderisa ki adhurimin, përderisa ki devotshmërinë, përderisa ki suksesin jetën tonë. Ata janë të poshtruarit, ata janë të nënshmuarit, ata janë të vegjilit. Përshka këtë kufrit, përshka këtë gjunahave, përshka këtë ignorantës dhe përshka këtë dështimit të tyre në këtë dunja dhe në ahiret. Andaj, paramendoni situatën kur ne do të ishim mobil edhe emergent në thirë njëzën finë Allahut. Gjendja e jonë, brenda familjeve tona dhe në vëthin dhe ishte shumë me mirë se kjo në cilë na jemi sot fatkesisht. Andaj kjo hadith është hadith i cili i nxit besimtarët që tjenë të but ndaj tjerve dhe kundështarve që të kanë sildje dhe më thonë e cila manifeston mëshirën e tyre ndaj tyre dhe të mos nxitojnë në rezultate qofqin
në vjelin e rezultateve pozitive nga daveti tyre, duke pranua ta islamin, apo duke u mërzit edhe hidhru nga reagimet e gabuara, e ashpra, e dëvrazhda të kundështarve, që ta lutesh Allahun ti shkatron ata. Mos u ngut kadal. Kadal. Por, një djalë i ri, ja nis daveti si i ri. Një javë, dy javë, një muj, di muj, pes muj, në familjen e vetë. Edhe dhe të, oho, shkam be asë një se përnën islamin të une. Edhe njës të malkoj, edhe njës të boje dua që Allah i të shkatroj. Ka dalë me një javë, me dy javë, me një muj, dhe ishte me bo Allah të ti mrekullia. Për nga mërët Allah të zva ka ndryshu gjenje për një javë, për një muj. Matë mirë se të tjeset se unë. Po është dash një kohë me kalu. Edhe ti sabër, bënë një javë, bënë një muj, bënë një pes muj, bënë një dhët muj, bënë një vjetë, bënë një pes vjetë, bënë punë. Edhe mëse me në rezultatin, bënë punë. Edhe mëse lëdhë, bënë punë. Edhe mëse shgënje, bënë punë. Dikur, dikon dhe dikur, ka me darë që është këtë e mund që ti, nëse s'den dë një, sigurisht Allah ka me darë. Andaj, është një përshkrim i jashtëzakonshëm që e bën Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili tregon të kaluamën dhe pastaj e vazhdon të njëjtën biografi si pejgamberi i mëshëm, edhe ai me popullin e tij e pa në Taif dhe e kemi pa në vazhdimsi gjatë jetës së tij. Këto edhe mësime të tjera që ka mbetë që dalin nga ky hadith i vazhdim në dersën e ardhshme inshallah taala. Duke lutë Allahun të nëjëbdi të dobishme dhe vepra të mirë, të nëjëbë si gjithë në fjallë dhe vepra, dhe ashtu si nga ka bashkohen në këtë gjami për të marë, për të duar këto hadithe dhe për të marë këto porosi, Allah i madhëshem nga bashkohet me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të në të fjëdhos, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.